Bashkimi Evropian duhet të japin impuls të reja në politikën e zgjerimit të saj me qëllim që të tregohet perspektivë më e madhe për shtetet e Ballkanit perëndimor, të cilët ende nuk janë anëtare të saj, deklaroi mbrëmë ministri austriak i punëve të jashtme Sebastian Kurz, duke folur në tubimin në Vjenë me rastin e 10 vjetorit të zgjerimit të madh të Bashkimit Evropian, kur në vitin 2004 në Unionu pranuan 10 vendet e Europës Lindore, Kurz theksoi se perspektiva e qartë europiane është treguar si përgjigje e mirë për frustracionet e shumë qytetarëve nga vendet e Ballkanit perëndimor. Përkundër mbështetjes për pranimin e vendeve të Ballkanit perëndimor, kur shpreu skepticizëm ndaj antarësimit eventual të Kievit në Union, duke apeluar për rishqyrtim të modelit të partneritetit drejtish Republikave Sovjetike nga Europa Lindore, sepse si theksoi synimet për antarësim në Bashkimin Evropian të vendeve si Moldavia dhe Ukraina kanë sjell probleme. Bashkimi Evropian duhet edhe më tej të zhvillohet që të mos e humb hapin në planin ndërkombëtar, potencoi Kurz në fjalimin e tij në tubim.